Ministria e Ekonomisë ka nisur procedurat për përzgjedhjen e dy kompanive audituese, të cilat do të asistojnë për të përgatitur dosjen e çështjes çez, e cila pritet të shkojë për gjykim në arbitrazhin ndërkombëtar. I pyetur nga Vision Plus ministri i Ekonomisë Edmond Agjenasto, është përgjigjur se brenda 10 ditësh do të nxirret njoftimi për të thirrur në këtë proces kompaninë ndërkombëtare, ku njëra do të përzgjidhet për të kryer procedurat e auditimit të kompanisë, ndërsa tjetra do të bëjë vlerësimin teknik të aseteve. Ekziston një kompani këshilluese për arbitrazhin, në kohë që do bëhet një vlerësim, po ndiqen procedurat ligjore në Ministrinë e Ekonomisë për të përzgjedhur këto dy firma. Njëra do të jetë për vlerësimin e përgjithshëm, për auditimin e përgjithshëm të kompanisë, kurse një tjetër do të jetë auditim për gjendjen teknike të rrjetit. Brenda 10 ditësh do të kemi, si thua, procesin e përzgjedhjes së tyre. Para disa javësh Këshilli i Ministrave miratoi një fond shtesë në buxhetin e 2013-s, ku i jepte Ministrisë së Ekonomisë 550.000 euro në mënyrë që të përzgjedh dy kompani për auditimin e procesit të çezit në arbitrazh. Në fakt, ky është fondi i dytë që qeveria i jep për këtë çështje, pas 320.000 eurove që alokoi disa muaj më parë për asistencën juridike që i nevojitej avokatorës së shtetit.